Ekskluzivisht në Kosovë, një epokë e re ka filluar me ardhjen e markës së njohur të veturave KGM. Për herë të parë, kjo markë prestigjioze koreane po sjell në vendin tonë vetura të reja, të cilat do ta veçojnë eksperiencën tuaj. Ky brand ofron garancion 5 plus 5 vite apo 200.000 kilometra, kurse ju mundeni të bëheni pronari një KGM Korando për vetëm 24.165 euro, apo të zgjedhni modelin më të vogël, Tivoli, për vetëm nga 20.725 euro. KGM, e njohur për forcën inovatore dhe dizajnin modern, ofron një automjet që bashkon guximin dhe fuqinë. Brendësia luksoze me lëkurë premium dhe ndriçim ambienti siguron komoditet dhe stil, ndërsa siguria është e nivelit të lartë me 8 airbag dhe sisteme inteligjente si asistimi për mbajtjen e kursisë dhe frenimi autonom i emergjencës, duke siguruar mbrojtje të vazhdueshme. Për të parë nga afër dhe për të provuar automjetet KGM, vizitoni përfaqësuesin e autorizuar Delfin LTD, i cili ndodhet në Graçanicë. Ky distributor është gati të mirëpres të gjithë klientët e interesuar për test ngasje të makinave. Për më shumë informata rreth brendit, mundeni të vizitoni webfaqen kgmviskosova.com, ku mundeni të shkarkoni të gjitha çmimoret. Bëhuni gati për të përjetuar një udhtim special me KGM.